të nderuar pjesëmarrës, të nderuara zonja deputete, nderuari zoti prefekt, kryetari i bashkisë, gjithë organizatat shoqërisë civile, organizatat partnere ndërkombëtare që janë këtu sot. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë ditë promovimi, ndërgjegjësimi që sikurse u përmend ka të bëjë me luftën kundër trafikimit të personave. Në fakt, nuk është një ditë e vetme për ministrin dhe qeverinë, ajo që na kujton sa punë duhet bëjmë për sa i përket ndërgjegjësimit, por gjithsesi është një rast shumë i mirë që ne të përsërisim mesazhet tona dhe të përpiqemi me mënyra të ndryshme të rrisim ndërgjegjësimin. Është shumë e nevojshme që qytetarët, që fëmijët, prindrit të kuptojnë çdo thot trafikimi, kush janë format e trafikimit dhe aq më tepër Durrësi, që është një vend turistik, sikurse u përmend edhe nga kryetari i bashkisë, me shumë vizitor, me shumë hyrje dhe dalje, duke patur dhe portin këtu, merr një rëndësi të veçantë. Në fakt do doja të falenderoja në këtë rast dhe prefektin e Durrësit për punën e jashtëzakonshme që ka bërë për ta kthyer komitetin rajonal të Durrësit në një model suksesi, e cila është një model suksesi i cili duhet të merret shembull dhe nga komitetet e tjera rajonale. Dhe prandaj një arsye përveç rëndësisë që ka qyteti Durrësit, sidomos në sezonin e verës, një arsye që ne zgjodëm Durrësin është pikërisht edhe për sa i përket punës shumë të mirë që ka bërë komiteti rajonal, duke vënë në eficient të gjitha strukturat që janë këtu. Nuk trafikimi, nuk do doja të përsërisja ato fjalët klishe që tashmë dihen nga gjithë, është një krim i rëndë, cënon dinjitetin e njerëzit, dhe këtu jemi sot edhe për të ngritur zërin për mbrojtjen e të drejtave të viktimave të trafikimit. Duket si një fjalë ndoshta ndonjëherë shumë e kuptueshme, por ndërkohë nga ana tjetër shumë e kollajshme. Thjesht shumë shpesh shumë kollaj një person mund të bjerë prej trafikimit. Prandaj shumë e rëndësishme që ne të gjithë të ndërgjegjësohemi dhe të edukohemi me informacionin e nevojshëm që të dimë dhe si të mbrohemi, por dhe nga ana tjetër edhe të raportojmë dhe të dimë dhe si të raportojmë. Jo më kot këtu sot janë edhe strukturat e policisë shtetit, duke falënderuar dhe drejtorin e policisë së Durrësit, pasi dhe ato kanë një rol kyç në identifikimin e rasteve trafikimit dhe asistimin në kohë të shpejtë. Tashmë qeveria shqiptare ka një numër falas 116006, linja kombëtare falës në ndihmë të viktimave të trafikimit. Në rast se ju jeni dëshmitar të një ngjarje, mos hezitoni të raportoni. Ta dini që informacioni që do t'i jepni do të jetë konfidencial dhe do të ruhet anonimiteti. Është shumë e rëndësishme që ne ta përdorim këtë mundësi që i është dhënë qytetarëve. E përsëritë njëherë është një linjë falas që mund të telefonohet në çdo moment, qoftë nga telefonat fiks apo dhe nga telefonat celular. Ashtu si kurse për të rinjtë, meqense shikoj që ka shumë të rinj këtu, një aplikacion që ne kemi prezantuar prej disa muajsh, aplikacioni Raporto Shpëto. Në përmjet Google Play, vetëm thjesht një klikim, Raporto Shpëto, dhe kjo aplikacion do tjetë i mundshëm në celularin tuaj. Në përmjet ti aplikacioni, mundet të raportoni me një tekst të thjesht, apo të lidheni direkt me linjën kombëtare falas. Është shumë e rëndësishme që ne të jemi të gjithë bashkë. Kjo është një sfidë që tregon që është një sfidë e vështirë dhe që tregon që duhet bashkëpunim me gjithë strukturat. Prandaj qeveria shqiptare, prandaj kryeministri, ministri i Brendshëm dhe gjithë strukturat e kanë në prioritet të punës tyre. Dhe vetëm të gjithë së bashku ne do të arrijmë të tregojmë vendosmëri dhe sfidë për të parandaluar, por edhe për të çuar përpara drejtësisë ata trafikantë që guxojnë dhe vënë në lojë dinjitetin e shumë vajzave dhe grave. Tashmë, gjë vetëm gjatë vitit të fundit, është rritur numri i dënimeve. Ka një bashkëpunim shumë të mirë ndërmjet policisë, prokurisë dhe gjykatës dhe inkurajojmë gjithë këto institucione të vazhdojnë punën e tyre për të vazhduar të rritim numrin e dënimeve dhe të arrim të tregojmë vendin që i takon trafikantëve të cilët guxojnë të më përkëndin jetën e motrave, nënave, vajzave tona. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Do doja që të gjithë këtë së bashku të vazhdojmë marshimin në këtë ditë solidariteti në luftën kundër trafikimit dhe të jemi të gjithë pjesë
e punës tonë të përbashkët për të rritur ndërgjegjësimin dhe për të luftuar këtë plagë, këtë krim të rënd. Ju faleminderit.